Jasë po premtoj në apëtina. Exxon Kitchen edhe ti njoni prej sensacioneve të TikTokit. Nuk e di as si dole, por e di që ki fitu një farm shumë të madhe. Si ishte gjithë rrugtimi jo, qysh vendose me bo vedjun në TikTok? Unë e shpesh herë thëmë, nuk po guxoj mi morë komplimentet. Po guxoj mi morë se po tutnë që po më rritet me një anë, pa dim, po vepre në sen. E por, e dyta mu për ndukët vetja shumë i vogël se Gjekën, Melinën, Gjullën, edhe ty. E ona? I ri, vlo. Na jena të njëtë në klasë. Jo, jë mësu mi po në televizorës, jë mësu me shku me pagu biletën, me shku me ngu të knu. A din, ta është me konë të njëtë në studio me ta, po më duke të interesant. A ta për një kohë shumë të shkurt? Po, po qërë, une nuk e këmë pas target, më konë as i famë shumë, as që kë që duke nësë që jem. Unë jem që kë betë vërtit, që tje që e bujna, e kena bu gjithë me shëshnin temë, edhe një dytë veç e kena postu një video gabimisht, a din, edhe kena pritë, si kur krejt video tjera që kena post ka 50 lojka, 60 lojka, nuk e kena pritë që të një sërmën ku më qunë më njësë dhe mi po me një video 50.000 lojka dhe më lullzu që është... Cila ka qenë kjo video? Edhe kur? Kjo u konë një video në Dubai, ku është Hajde Holla Madhe, është grupi jam. Hajde Holla Madhe. Ato është një farë, kështu një farë tripi që buhet në Dubai, që dolin ato belly dancers që jenë. Edhe ata i bishin të rabu, ka vëna këne këshu kështu Hajde Holla Madhe, edhe këna buhet një video të një sërmën, veq i posh për tolle që të rinë në Dubai, bla bla bla, bëdin, edhe prej që atuhit, ke shumë interesant, sa që një dit i këmë thirë që këtë mi në telefon, mi thonë, ej, hajtë më rëllohë se i nga buhet famë shumë, vëllohin se njështë në rrugë, jenë ka në fullin, adin, dhe më thonë, nuk u konë asë targeta se menu me kje ka ndodhë, dhe qka rrasësht. A jetu pa gu mirë, bile? Pa qërët ashtë, nuk i morën porët e koncertet që i morën këngëtorët e kështë, po mirën porët për detë edhe në i telefon me blenë. Porët për detë.